Këtu jemi në shkollën 9 vjeçare Tridërova Golli të qytetit të Bilishtit me zonjën Blerta Medolli. Zonjë, ju keni një problem në lidhje me Jane, 14 vjeç, përsa i përket mbarvajtjes, por edhe ecurisë së shkollës. Çfarë problemi konkretisht? Çfarë kërkon nëpërmjet emisionit stop? Atëherë nëpërmjet emisionit stop me kërkojmë të zgjidhet problemi kryesor i Jane për të patur një mësuese ndihmëse. Duke qenë se e kemi kërkuar për një kohë të gjatë në drejtorinë arsimore. Për sa kohësh? Për sa kohësh me drejtorin kam folur, domethënë që vjet kur ka qenë Jay në klasën e 5, duke ditur që kur dhinte në klasën e 6 vështirësia do ishte më e madhe. Jay i duhet një mësuese ndihmëse pasi nuk është i mundur që të ecë vetë. Përveç pjesës të vështirësisë të qëndrimit që duhet të ketë ndihmëse, është pjesa edhe e mësimit. Ju e keni kërkuar më parë që kur ka qenë Jay në klasë parë, dytë, tretë, me radhë? Nuk e di me saktësi në çfarë klasë mund të them që e kam kërkuar, po në klasën e 4 dhe në klasën e 5, po sepse atëherë di që do më kam dëgjuar që doli edhe një farë, doli ligji për të patur mësues ndihmës. Dhe kjo është refuzuar për unges fondesh. Po në zyrën arsimore të Devollit e keni kërkuar këtë dhe çfarë ju është thënë? Po, kam shkuar disa herë, mund të them shumë herë, jo disa herë, që në fillimin e vitit. Drejtori më ka bërë shumë premtime, kam bërë kërkesë në thanë ministri, presëm përgjigje, shumë shpejt, do aprovohet. Kaluan me radhë, një muaj, unë kam vajtur shumë herë, sa herë kam vajtur përgjigjet, nuk është se kam marrë përgjigje negative, po, kemi bërë, kemi thënë, do më thënë, kjo është përgjigje dhe, nuk është realizuar asgjë, po mbaron viti, me pak fjalë po mbaron viti dhe asgjë. Po lidhur me gjendjen, është më mirë që të ketë një mësues ndihmës. Shpresoj që kjo gjë të zgjidhet sa më shpejt. Patjetër që ne e kemi evidentuar si rast problemin e Jade, kemi bërë kërkesën në datën 16/9/2016, një informacion ja kemi përsjellë zyrës arsimore bashkangjitur me raportin mjekësor që ka Jade, por jemi në pritje të një përgjigje nga zyra arsimore.